Tirana impenjohet maksimalisht për derbin që ofron java e 13 e kategori superiore. Përball është Dinamo, një ekip që ashtu si Bardeblut, nuk ka arritur deri tani ato rezultate që janë synuar në fillim të sezonit. Ndaj, kryendeshja javës merr vlerat veçanta. Për trajnerin e Bardebluve, Krenar Ali Mehmeti, futbolistët gëzojnë një formë të mirë aktualisht, me ndeshjen tekniku shton. Dihet që ne luftojmë gjithmonë për 3 pikë, jemi në një pozicion që nuk i takon Tiranës, me gjendje dhe mundësi që ka dhe luftojmë për më të mirën. Derbi është derbi, e respektojmë thashë që fillon Dinamo dhe do të mundohemi të marrim më të mirën nga ekipi jonë. Derbi si gjithmonë karakterizohet nga dëshira e ish-lojtarëve të ekipeve respektive për të treguar vlerat e tyre. Për sulmuesin Fjodor Xhafa, ndeshja merr vlera të dyfishta, pasi vetëm pak javë më parë është larguar nga Blut. Unë si sulmues jam e kam dëshirën për golin në çdo ndeshje me fjalë. Por që është diçka me fjalë, është më shumë një tip kunjë, do të thoshë, jo me Dinamo, po me presidentin e Dinamos. I do të dëshiroja të shënoja. Pak më vetë jam në gjendje optimale, gjendje maksimale. E Dinamo është një ekip shumë i mirë, është ekip që duhet respektuar, ka lojtar shumë të mirë brenda. Aktualisht Tirana në klasifikim gëzon një avantazh prej 3 pikësh nga Dinamo.